Sot kam dëshirë për të lexuar për ju nga 1 Pjetri, kapitulli I parë, vargjet 1 deri në 3. Qoftë bekuar Perëndia dhe ati Zotit ton Jezu Krishtit, I cili me anë të mëshirës së Tij të madhe na rilindi për një shpresë të gjallë me anë të ringjalljes së Jezu Krishtit prej së vdekurish, për një trashëgimi të paprishme, të panjohur dhe të pafishkur, që është ruajtur në qejt për ju, që nga fuqia e Perëndisë, me anë të besimit, jemi të ruajtur për shpëtim gati për të zbuluar në kohën e fundit. Në këtë tekst që sapo lexuam, kemi thënien më domethënse se si ungjilli I Jezu Krishtit ndryshon jetën e individit dhe zemrën e tij. Këtë e shikojmë në pjesën e dytë të vargut të tretë, që na rilindi nga mëshira e tij e madhe. Ky është çelësi kryesor se si Perëndia na ndryshon ne. Shpeshherë në kulturën e ditëve të sotme fjala rilindje ka humbur kuptimin. Por çfarë është kuptimi I vërtet I të rilindurit sërish? Gjoni, pali, Jakobi në kapitullin e parë dhe Jezusi në ungjilli si pas Gjonit kapitulli 3, tha në qofë se duhet jesh një besimtari krishter, ti duhet të rilindë sërish. Në ungjilli si pas Gjonit, Jezusi takoj një njeri si Nikodemi. Një gjë që ne dim për Nikodemin është se ai vinte nga një shtresë e lartë. Historia tregon se ai ishte një njeri suksesshëm në jetë. Duhet këtë qenë ajka ekselencës dhe një mësues I lartë I moralit. Ai duhet të dinte të gjitha shkrimet dhe detyra e tij ishte që askush të mos I shkelte ato. Por në krye të gjithë këtyre gjërave që dinte, Nikodemi në krahasim me gjithë klasën e lartë nga vinte në kundërshtim me gjithë të tjerët ishte I hapur ndaj Jezusit. Nikodemi erdhi tek Jezusi dhe I thotë: "Rabi", një fjalë plot respekt dhe sa flet për mbretërinë e Perëndisë, me njëherë ndryn Jezusi dhe I thotë: "Ti duhet të lindesh sërish që të shohësh mbretërinë e Perëndisë." Ajo që Jezusi po I thoshte ishte: Ore lëri të gjitha deri këtu, e ke nisur gabim, duhet ta fillosh jetën nga fillimi. Mendo për këtë metaforë të lindjes. Lindja është fillimi I jetës për qenien tënde. Dikush ka thënë, nëse ke lindur për të qenë zog, nuk ke për të zhvilluar në një njeri, sepse që të lindesh ti duhet të kesh natyrën tënde që quhet ADN. Kam dëshirë të tregoj një histori për ta mbyllur. Një herë, një zog shqiponje lindi në një fole të pulave. Në fakt, shqiponja e la vezën atje. Kur Zogu I shqiponjës filloj të rritej, a I filloj të kakariste si pull, të hante si pull, të ushqej me krimba si pull. Një dit, një hije madhe ishte mbi kokat e tyre. Atër zogu I vogli shqiponjës, unë grit dhe ju tha pullave të tjera, qëfar është kësh pend, ka që madhështor, që po fluturon mbi kokat tona. Pullat e tjera I thanë, kjo është shqiponja, zogu më madhështor, mbreti I të gjitha shpendve. Dhe zogu I vogli shqiponjës, me veten e ti përshpëriste, asi kur ti isha shqiponjë. Në fakt, Zoti na ka krijuar të jemi shqiponjë për veten tonë, sepse tek Isaia, kapitulli 40, vargu 31 thuhet, por ata që shpresojnë tek Zoti, fitojnë forca të reja, ngrihen me krah si shqiponjat, vrapojnë pa u lodhur dhe ecin pa u lodhur.